Prej kësaj të hëne, midis Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, hyn në fuqi kontrolli përbashkët kufitar në qafë Than. Zëvendës kryeministria, një herësh ministre e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, në fjalën e saj theksoi se One Stop Shop është një hap i rëndësishëm për të dyja vendet dhe se do të stimuloj zhvillimin ekonomik. Projekti që përuruam sot synon për ashtu përmirësimin e infrastrukturës dhe thjeshtësimin e procedurave të kontrolit përmjet një sistemi One Stop Shop ose një ndales një kontrol. Në kuadër të projektit lehtësimi i tregësisë dhe transportit në Ballkanin Perëndimor të Bankës Botërore, është realizuar projektimi dhe mbikëqyrja e infrastrukturës dhe përmirësimi i pajisjeve në koordinim me homologët e Maqedonisë Veriut. Unë jam e bindur se edhe ky projekt do të ketë një ndikim të rëndësishëm në lehtësimin e lëvizjes në të dyja krahët e kufirit, si dhe do të stimuloj padyshim zhvillimin ekonomik rajonal. Ky kontroll do të jetë plotësisht funksional për ta lehtësuar dhe thjeshtësuar qarkullimin e njerëzve dhe mallrave midis dy vendeve tona, gjë e cila do të finalizohet dhe me ndërtimin e korridorit 8. Prej kohësh ne kemi nisur një projekt të madh për bashkët. Projektin e zhvillimit të korridorit të 8, i cili tashmë nuk është thjesht një projekt në letër. Nga ana shqiptare ka nisur prej kohësh dhe ndodhemi në lotin e dytë. Dhe shpresojmë që brenda vitit 2024 dy lotet e para nga Elbasani në qafëtan të dorëzohen. Gjatë fjalës së tij, kryeministri Edi Rama theksoi se përpos zhvillimit të dy vendeve, pavarësisht se ky është një hap i rëndësishëm, por qëllimi final është unifikimi i doganave. I japim një shtysë më tejshme jo vetëm shkëmbime tregtare, por edhe zhvillimit të marrëdhënieve tona në tërsi, pa harruar edhe zhvillimin e turizmit. Vetëm gjatë gjysmës së parë të vitit dhe vetëm në këtë pikë kufitare kanë lëvizur mbi 770.000 shtetas dhe mbi 352.000 automjete. Ky është një hap i rëndësishëm, por qëllimi final është unifikimi i doganave. Ndërkaq, vendimi për të patur një kontroll të përbashkët kufitar në pikën doganore në qafë Than u miratua në mbledhjen e dy qeverive, e cila u mbajt në 14 nëntor të 2022. Do të rikthehemi për të parë të rindë.